Patëm thanë, e ki vetëm një kusht punësohesh këtu. Edhe tha, ai është, a din me premtu? Thash, po që s'di me premtu, bre, të lutem. Në fatkeqësisht, unë kam jetuar një jetë begi tron. Me plot skamje, me plot sakrifica. Dhe në fshatin ku kam jetu, ne e kemi pasur vetëm një lopë e cila ka pasur ngjyrën e zezë metalike. Lopa, ngjyrën e zezë metalike. Po. Dhe ne jemi, kemi jetu me atë lopë. Qysh, me lopë keni jetua? Jo, në realitet, lopa ka qenë pak ma poshtë, një 50 metra ka pasur aneksin special, do më thënë. Ah, aneks, Këto po. do shta të them, sepse kolegu nuk e kupton këtë Jo, jo, fjali. Ohri, kanë thonë këtë në herë të në ku ka nejtë lopë. E she që, ohri. Tash jo me shkolla aneks. Dhe duke i parë aftësitë e mia, duke i parë atë gjenialitet, atë aftësi të madhe që e kom pas, unë vendosa me u punësu dhe e thirra drejtpërsëdrejti Parlamentin e Kosovës në telefon. Po? Dhe mu lajmëru një zë femre, një zë aq melankolik. Mos u kon Vjosa Pairi? A jo, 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 ma herët u kon, ma herët, ma herët u kon. Ah, Atifetja ka qenë, Atifetja ka Po, qenë. çfarë Atifetje, mërë, ajo s'u kon atëherë, ku me ditë a kon policia, jo. Dhe pas bisedës që bënëm, ata më thanë, e ki vetëm një kusht punësohesh këtu. Edhe tha, ai është, a din me premtu? Thash, po që s'di me premtu, bre, të lutem. Tha, dua një shembull, thash, po mëre, vajza ime vitin e kaluar e ka pasur ditëlindje dhe më tha, baba, ma blen një iPhone. Edhe i erdh ditëlindja, momenti, po mëre, edhe ja bleva një, e kese më bona që aty. Okay. Më thonë, ky ishte premtimi. E, mëre, zë që shohar kënë politikë. A tha diçka me, a mu dok? Po, thash, man, fola, tash le të mnin, krejt çka fola. Hajde, urdhno, s'ka A problem. pe sheh që shohar kënë politikë? Për me bo premtime të kota, me bo premtime boshe, me një fjalë si na ka të nartë, me rrejt o burrë. A unë jom marrë në politikë për mbijetesë. Për mbijetesë? Po, pra, se mbijetesë është shkolla, mbijetesë është rruga, mbijetesë është buka, mbijetesë është me ushqy. Veç pak, veç pak, këtu ndalemi pak, ekipa jonë e ka siguruar një video ku shihen këta dy personat duke u marrë vesh për rrugën. Pra, regjia, videon 57. Videon 57, regjia, Çka lutem. kemi bo, çka kemi punu, çka s'është punu mi, do rruga pak pishe pak. Po e vallahi për shamicën për rrugë që pe sheh, a pe sheh? Që dhe te këtu e kanë shtru e këtu e nej, dhe te shpia jem se kanë shtru. Pse? Vetë që s'i kum votu ata, të kum votu ty. Faleminderit, faleminderit miq. Ah, veç një moment mi. Përshëndetje drejtor. Shërbe, Qyre video. këtë fshatin që klub, një rrugë ka me 200 metra pa asfaltu. Që është të miqo? Kalzoj, kalzoj. Po mjetë në ashtë e kapëm edhe na i vë drejtor. A do të pa tjetër, qa kena më bo tash? Që është me miqën, që është? Faleminderit, faleminderit shumë drejtor. E mund në shkollën, me konë me nëret për e miqë të mërqua e po shkollën më zi po të të na po na i mytë fëmi. Përshëndetje. Nuk është? Në rregull është. Po tregoj bre të lutna, thuj drejtorit. Shërbe le të vetë edhe një ekip të shkolla se ish ka karzotë shkolla ja një pjesë mrapa, thanë. U ankun këta. Po të lutna, më në mos bëne e gore se... E, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Miq, këtu vonohet pak një dy javë, për shkak një farë tenderi vonohet. Po edhe kjo punë kësmet për dy javë ditë ku me kry. A bë bre miq veç edhe i kërkesë e ko migja. A qysh ja bëj miq veç në, për që ata jam A bë një kësa antene të modhe që është me konë kësa e modhe më në e pru. Antenë për televizora? Jo, jo, po që 5 vjetë në katun tënin, Valët e telefonit nuk bojnë. E posh, E pe? e posh. Atëre, fjalën e ka deputetit. Të lutem deputetin nderuar, drejtoju kamerës, drejtoju popullit, ku është rruga të cilën e keni ndërtu? Rruga ka qenë prioritet i parë i juni. Po? Pastaj, Po, shihe. pastaj, ne kemi mendu diçka të mirë për popullin dhe e kemi ndalë aty dhe kemi mendu që të jetë ma ekologjike, mos të ketë asfalt. Po? Mirë po, pastaj, kur kemi dashna me bo asfaltimin e rrugës, ka pasur të reshat mëdha atmosferike. Man, lutem. Qysh reshura të mëdha, qysh? Shi, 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 ka ra ton kohën. Po, Shi, shi. Ty nuk t'intereson a bje shi, a bje borë, a nxen dielli, ty u dasht me shtru atë rrugë.